Vedem një dit pas firmosjes pro të të draftit të reformës në drejtësi për diskutim në kuvend, kreu i demokratëve ka reaguar mjaftash për përmes një statusi në rjetin social Facebook basha shkruan se dërgimi në kuvend i draftit të një anshëm për ndryshimet kushtetuese. është një akt të për i ullët provokimi dhe një përshkazimi krizës dhe tensionit shëshëror në vend. Një dit pas firmosjes pro dërgimi të draftit të reformës në drejtësi për diskutim në kuvend, kreu i demokratëve ka reaguar mjaf tashpër. Për mes një status në rjetin social Facebook, bashkë shkruan se dërgimi në kuvend i draftit të një anë për ndryshimet kushtetuese, është një akti ullët provokimi dhe një përshkallzimi krizës dhe tensionit qëqëror në vend. Bashkë shkruan se gjdo alternativ për të trafikuar qoft edhe një mandat të vetëm opozitar me parate pistat të drogës dhe krimit qeveritar, do të rezultoj në djegjën e mandateve opozitare si hapi par drejt përvëlimit të parlamentit i legjitim edhe që do të jetë përgjigja e duhur e popullit ndaj një qeverie që i hap luft ati, me gjdo mjetë që siguron fuqia e padiskutuash me sovranit. 33 deputet me kryesimin e kretari të Komisionit të Ligjeve dhe njëhera zikreu i Komisionit të posaqën parlamentar, pa të gjafa kanë firmosur peticionin. Mes deputetëve në nëshkrues janë edhe kryetari i deputetëve të lësej në kuvend, Petrit Vasili, antari Komisionit të Ligjeve, Tahir Meuhedini. Për mes këti peticioni, Ligjvënsit kërkojnë kuvendit për pëshirjen e draftit të reformës në drejtësi në kalendarin e punimeve të kuvendit. Deputetët e mazhorancës kërkojnë që drafti reformës në drejtësi të miratohet në seancën e kuvendit brenda datës 15 korrit.